Merjane, kemi për të dere të Këshillit Bashkiak jashtë radhe për të marrë informacion mbi furnizimin e pishëm të tarimat e shërbimit problematikave e vendimtora në territorin e Bashkisë së Premten. Deri është shkruar nga ju antar të Këshillit dhe nga ka drejtori për të marrë disa informacione. Ju besoj që ato pyetje që keni aty të shkruar, mund t'ia drejtoni drejtorit dhe drejtori na përgjigjet për ato informacione që keni kërkuar juve. Po, kush e kërkon fjalën për të bërë pyetjet që ishte? Ha? Jo. Ju falenderoj për ftesën. Jemi këtu sot bashkë me drejtorin e TPL, Konsorciit TPL dhe dy drejtorë teknik dhe teknikar, shoqërisë rajonale, për të bërë një paraqitje të shkurtër të gjendjes së funksionimit në orë të pishën në bashkinë. TPL si dhe janë një pasqyrë të investimeve të kryera dhe ato që janë në progres dhe në perspektivë, ku të kryer të bashkinë. Kemi përgatitur një material në lidhje me çfarë na është kërkuar nga ana juaj, të cilën po evaluojmë kuan ndjenjë këshilltar. Atëherë ne duhet ta lexojmë të relatojmë për çdo pyetje që do të keni, ne jemi këtu për t'ju dhënë përgjigje. Në lidhje me ato informacione që janë kërkuar të shpresa dhe më tej pastaj do vazhdojmë me pyetjet që kanë specifik nga shqiptarët. Atëherë përshëndetje të gjithëve, unë jam Shqiptina Dajlani, drejtor teknik pra shoqërisë rajonale Ustës Analizimi Gjirokastër. Shoqëria rajonale Ustës Analizimi Gjirokastër nëpërmjet njësisë TPL ushtron veprimtarinë e saj për furnizimin me ujë të pishëm dhe shërbimin e kanalizimeve në territorin e Bashkisë TPL në zonat e sistemit që janë pjesë e administrimit të saj. Njësia TPL ushtron aktivitetin në disa zona urbane dhe rurale, ku furnizimi me ujë realizohet nëpërmjet burimeve me veprjedhje, stacioneve të pompimit dhe rrjeteve ekzistuese të shpërndarjes. Sipas informacionit të administruar, furnizimi me ujë në njësinë TPL realizohet në 16 zona ndukimi, nga të cilat 9 zona furnizojnë me stacione pompimi. Për sa i përket situatës së furnizimit me ujë në qytetin e TPL-s, furnizohet kryesisht nga burimet e elektrit dhe tonçës. Aktualisht furnizimi me ujë paraqitet normal të realizohet me veprjedhje. Në periudhën korrik-tetor, kur kryet e furnizimit të elektrit të ujit, zonat të caktuara të qytetit, si lagja e spitalit dhe zonat 6-7, furnizojnë me ndikimin e stacioneve të pompimit. Deri në momentin e raportimit, sot që flasim, furnizimi finon me veprjedhje dhe nuk kemi të evidentuar problematika madhore, përveç defekteve të zakonshme në rrjet, për të cilat është ndërhyrë në kohë nga grupet e punës. Në lidhje me zonat rurale të Bashkisë TPL, furnizimi me ujë paraqitet i ndryshëm sipas burimeve, gjendjes së rrjetit dhe mënyrës së furnizimit. Disa zona furnizojnë me veprjedhje, disa me pompim dhe disa me sisteme të kombinuara. Për sa i përket fshatit Maço Hasanaj, furnizimi bëhet nga dy burime, burimi i parë me rrjedhje të lirë dhe burimi tjetër është me stacion pompimi. Burimi me rrjedhje të lirë arrit ta furnizojë fshatin nga muaji dhjetor deri në muajin maj. Aktualisht furnizohet me pompë, pasi burimi me rrjedhje të lirë ka shtruar dhe banorët e këtij fshati furnizohen 3 deri në 4 orë në ditë. Janë pa maksa dhe nuk kanë asnjë shqetësim nga banorët në lidhje me situatën e furnizimit me ujë. Fshati i Dhëmta furnizohet me stacion pompimi, është ujësjellësi, dizel stacioni pompimi 8 orë në ditë, kemi 32 abonentë, nga të cilët deri tani 14 janë me konsum dhe disa abonentë furnizojnë me ujë nga një burim tjetër. Janë abonentë të pajisur me maksa dhe nuk kanë pasur problematika. Me furnizimin e tij, do të furnizojnë 3 deri në 4 orë në ditë. Si ujësjellës nuk ka pasur probleme. I vetmi problem është një galexhan në depo i cili është ndërhyrë dhe është riparuar.
Në fshatin Mantallos me Kmedaj, furnizimi me pomp 20 pompa tetor në 2 ditë, kemi 17 abonent aktiv. Ky ujësjellës është me rrjetë të amortizuar, furnizimi bëhet afropet, ka pasur probleme në lidhje me rrjetin kryesor dhe disa ndërhyrje në rrjetin e shpërndarjes. Janë eliminuar defektet në kohë, janë bërë disa herë ndërhyrje dhe është arritur të normalizohet furnizimi me ujë. Për fshatin Salari, ky fshat furnizohet me ujë nga 2 burime me vetrjedhje dhe stacion pompimi. Burimet me vetrjedhje nga nëntoni në maj, ky burim aktualisht ka shumë pak ujë. Për momentin fshati furnizohet vetëm me pompë rreth 2-3 orë në ditë. Për sa i përket fshatit Zukaj, furnizohet me stacion pompimi. Aktualisht furnizohet 12 orë në ditë. Në momentin që do ketë rritje të konsumit, do minimizohen deri në 10 orë në ditë. Për sa i përket fshatit Veliqov, furnizohet me stacion pompimi dhe me vetrjedhje. Aktualisht furnizohet 24 orë në ditë dhe me rritjen e konsumit do të fillojë dhe ulja e orëve të furnizimit. Për sa i përket fshatit Beqisht, furnizohet 24 orë, në varësi të konsumit do të fillojë dhe ulja e reduktimit, ulja e orëve të furnizimit me ujë. Fshati Dragot furnizohet me stacion pompimi dhe me vetrjedhje, është i kombinuar, në maksimum 70% me vetrjedhje dhe 30% me stacion pompimi. Në momentin që furnizohet me stacion pompimi, nga 24 orë në ditë, furnizimi shkon në 4 orë në ditë. Fshati Kodër furnizohet me vetrjedhje dhe ka ujë rreth 5 orë në ditë. Abonentët fakturohen afropet për arsye të amortizimit të rrjetit. Fshati Lekël, furnizimi me ujë në këtë fshat bëhet me stacion pompimi dhe 6 orë në ditë dhe nuk ka pasur probleme. Fshati Luzak, furnizimi bëhet me vetrjedhje, ka një rrjet të amortizuar, si në rrjetin e jashtëm dhe në rrjetin e brendshëm. Në lidhje me fshatin Luzak, që furnizimi të bëhet 24 orë, do të ndërtohet ujësjellësi i ri për të cilin janë bërë kërkesat dhe janë proceduar në qeverinë qendrore pranë drejtorisë së përgjithshme. Fshati Progonat, furnizimi me ujë është me vetrjedhje. Në fshati Progonat furnizimi bëhet me vetrjedhje 24 orë. Ujësjellësi i ri nuk ka pasur probleme të mëdha. Vetëm disa probleme sporadike të cilat janë ndërhyrë në kohë për riparime. Fshati Nivic, furnizimi në këtë fshat bëhet me vetrjedhje 24 orë dhe nuk ka pasur probleme. Në lidhje me tarifat e furnizimit me ujë dhe faktorët që ndikojnë në përcaktimin e tyre. Tarifat e shërbimit janë përcaktuar në funksion të mbulimit të kostove operative, mirëmbajtjes së rrjetit, përmirësimit të shoqërimit dhe nevojës për garantimin e furnizimit të qëndrueshëm me ujë. Përpara vitit 2025, tarifa fikse mujore ishte 90 lekë për familjarët, 400 lekë për publikun dhe 250 lekë për privatin. Ndërsa tarifa volumetrike e ujit ishte 33 lekë për metër kub për familjarët, 100 lekë për metër kub për publikun dhe 120 lekë metër kub për privatët. Në planin e reformës për vitet 2025-2027, tarifa fikse për familjarët është përcaktuar 200 lekë për lidhje në muaj, ndërsa tarifa volumetrike e ujit për familjarët është 50 lekë për metër kub. Ndërsa për kategoritë publik dhe privat, tarifa volumetrike e ujit vetet përkatësisht 100 lekë për metër kub dhe 120 lekë për metër kub. Ndryshimi i tarifave është i lidhur ngushtë me nevojën për mbulimin e kostove direkte operative, pasi për vitin 2022 nisja e TTM mbulonte vetëm 66% të kostos direkte operative nga të ardhurat e argëtuara. Për periudhën janar-maj 2026, të ardhurat e fakturuara rezultojnë në vlerën 10.754.405 lekë, ndërsa kostja direkte për të njëjtën periudhë rezulton të jetë në masën 74%. Ndërkohë, argëtimet totale për këtë periudhë janë në masën 86%. Në lidhje me investimet e kërkuara nga bashkia TPL. Në lidhje me disa nga investimet e kryera nga bashkia TPL në zonën e shërbimit të kësaj njësie, këto investime nuk janë marrë aktualisht në dorëzim nga Shoqëria Rajonale të Financimit Gjirokastër për shkak të mungesës së dokumentacionit, i cili është kërkuar disa herë nga ana jonë që nga momenti i krijimit të shoqërisë
rajonale. Këto objekte janë Ujësillësi në fshatin Dhëmbla, Ujësillësi në fshatin Salari, Ujësillësi në fshatin Ilic, Ujësillësi në fshatin Peshta, Ujësillësi në fshatin Progona dhe objekti në lidhje me masat në Poronë në qytetin e Tepelenës. Sqarojmë se këto investime janë të bashkisë Tepelen dhe autoritet kontraktor ka qenë vetë bashkia dhe nuk janë investime të realizuara nga shoqëria rajonale e Ujësillës kanalizimit Gjirokastrë Fshat. Pas përfundimit të punimeve nga bashkia e Tepelenës dhe pas dorëzimit të dokumentacionit të plot teknik, akt kolaudimit, inventarit të aseteve dhe kërkesës verbale të dorëzimit, shoqëria do të marrë në dorëzim dhe në administrim të gjitha këto objekte në përputhje me procedurat ligjore dhe teknike në fuqi. Shoqëria rajonale në përmjet njësisë Tepelen që ushtron aktivitetin e saj, do të ndërmarrë masa në lidhje me mirëmbajtjen e rrjetit ekzistues, eliminimin e defekteve, rritjen e kontrolleve në teren, përmirësimin e argëtimeve, vendosjen e masave dhe uljen e fundjeve në rrjet. Për periudhën në vijim, do të vazhdojmë me procesin e vendosjes së masave për abonentët të cilët nuk janë pajisur në një të tillë, do të evidentohen të gjitha zonat me rrjet të amortizuar dhe do të hartohen, ndërkohë është hartuar lista e ndërhyrjeve prioritare, do të vijojmë me kontrollet të teren për lidhjet e paligjshme dhe debitorët, do të koordinojmë ngushtë me Bashkinë e Tepelenës në lidhje me investimet në proces me qëllim dorëzimin e tyre vetëm pas përfundimit dhe plotësimit të dokumentacionit teknik. Do të merren në dorëzim nga shoqëria rajonale e Ujësillës kanalizimit Gjirokastrë investimet që plotësojnë kushte teknike, janë të kolauduara dhe shoqërojnë me dokumentacionin të kartës. Si përfundim, mund të themi që furnizimi me ujë në qytetin e Tepelenës paraqitet aktualisht i qëndrueshëm, ndërsa në disa zona rurale vijojnë të evidentohen problematika që lidhen kryesisht me amortizimin e rrjeteve, uljen e prurjeve të burimeve gjatë sezonit të verës dhe nevojën për investime të reja. Shoqëria rajonale e Ujësillës kanalizimit Gjirokastrë Fshat mbetet e gatshme për bashkëpunim institucional me Këshillin Bashkiak dhe Bashkinë e Tepelenës me qëllim përmirësimin e shërbimit të furnizimit me ujë dhe administrimit sa më të mirë të rrjetit në përputhje me kompetencat dhe përgjegjësitë ligjore të secilit nga institucionet. Faleminderit. Kryetar, do të vazhdoj në lidhje me investimet e reja, në lidhje me projektin e fshatit Gusman. AKU, Agjencia Drejtoreja e Përgjithshme, ka dhënë miratimin e këtij projekti dhe jemi në procedurë për ndërtimin e këtij projekti. Dhe besojmë brenda një periudhe 81 milione përfundon ndërtimi i këtij ujësillësi. Jemi në procedurë. Për sa i përket projektit të fshatit Guzan, kemi dorëzuar para disa muajsh projektin e përfunduar, e kemi dorëzuar gjithashtu për të bërë dhe oponencën në një procedurë që duhet të zbatohet, dhe AKU po e merr në shqyrtim edhe miratimin për ndërtimin e këtij ujësillësi. Ndërsa për ujësillësa si Nanaj, duke përfshirë këtu dhe Mato Hasanaj dhe Matavuti, Peshtan dhe Mamaj, dosjet janë pranë AKU dhe konsultohet nga drejtoria e tyre teknike. Në momentin që ata do të marrin një vendim dhe do të sjellë në lidhje me çfarë ata do të vendosin. Ndërsa për disa zona të bardha, si për shembull Porumor dhe Turani, jemi në kontakt në disa zyra inxhinierike për të bërë projekte të duhura. Ndërsa për Donjën dhe për Lezhushin, ngelemi në një moment diskutimi, pasi siç jemi në dieni, të dy shadraku edhe shkëmizohen nga burimet e tyre, dhe do të shikojmë mundësinë e edhe këtij përhartimi e të dy projekteve të përkushtara. Për sa i përket gjendjes së furnizimit në ujë, miratimi të tarifave që duan ta përmend është një vendimarrje të rëndësishme nga enti regulator i ujit dhe ndërmarrja dhe shoqëria jonë nuk vendos në lidhje me këto tarifa. Ne bëjmë disa propozime, në bazë të nevojave që kemi dhe vendosim ata në lidhje me rritjen apo me uljen e tarifave. Dua t'ju përmend se këto tarifa të reja i përkasin periudhës 2023
2026 dhe në 2027, në janar të vitit 2027, ne rifillojmë procedurat për rishikimin e tarifave. Dhe do t'jetë momenti ku jo vetëm për bashkimin të Pelin, por për të 6 bashkimit e tjera të rajonit, të shikojmë dhe të marrim dhe të bëjmë propozimet të partnerës. Dhe do t'jetë përsëri enti regulatori i ujit që do të vendosin në lidhje me këto tarifa. Edhe në lidhje me investimet janë këto që përmenda dhe jemi të gatshëm për pyetje nga ana e juaj. Edhe diçka tjetër dua ta shtoj, para disa ditësh na ka dhënë shkresë nga zyra e kryetarit të bashkisë në lidhje me disa problematika që janë evidentuar, që ne kemi marrë në shqyrtim dhe jam i sigurt që ne keni dhe ju para dhe do të jemi pjesë e pyetjeve. Një pjesë e këtyre ne i përmendat në relacionin tonë, një pjesë e tyre ne i kemi zhvilluar, i kemi përfunduar si problematika, ka të tjera që duhet të rishikojmë në ditët në vazhdim. Jemi, po presim pyetjet tuaja. Po, jo një sekundë. Parce că ja pun disa pyetje drejtorit dhe pastaj gjërat që kemi shtes juve do t'i bënim ngrata. Në rregull. Nuk isha da respektova pozitiv flasë Po një sekundë, ja këto pasaj më prapa, nëse nuk përfshihet. Po nuk e di se çfarë do të them pastaj. Por nëse nuk përfshihet pyetja jote, ku do ta bësh më prapë? Që mos i bëjmë pyetja ato. Tani, pyetjet që unë kam zgjedhur për juve që edhe kam ikim këtu, edhe ndaj nuk do kjo që kisim vjerë të juve, po që na shqetëson edhe janë e para shtaj. Janë dakord me ty që tarifën e vendosë e uja në qarë është ajo atje, po kërkesat janë për nga ju. Dhe kjo është një shofenduse për bashkimet e Pelenit dhe me manjeri të sojnë me për fshatët, sepse fshatat në gjithë qarkun e kanë 270 buket, në të Pelenit fshatat e kanë 500. Ani kjo më duket si jo venduse, po diskriminuese. Çmimi për fshatat, jo për qytetin, se për qytetin kemi dhënë 500. Te kjo tarifa, kur u mor vendimi i Këshillit Bashkiak, që u mor një vendim, Këshilli Bashkiak kërkoi që si do që t'jetë rritja, nuk do të ketë se streon e ligji që të bësh rritje mbi 30%. Ju jo që se morë parasysh, sepse kërkesën e keni bërë ju, se ka bërë edhe uja, ju bërë kërkesën ajo aprovoj. Ju e keni bërë rritjen mbi 50%. Rritja, unë bëhe. Në çdo lloj vesh ku të duash ti, rritje mbi 30% nuk ka. Tani na 330, na i kjo 500. Jeri lapsi sa përqind e ke rritë. Po mirë, hajde se e bëre për qytetet. Po për shembull, 200 Gjirokastra, Libova, Dropulli, Përmeti, Këtsyra, e 200 fshatat e Pelenës. Pse? Arsye. Qa do lloj arsye që t'jetë, ndërmarrja, Gjirokastra që është qendër, kompenson edhe si ku fshatat e Pelenës konsumojnë më shumë dhe më shumë tarifa. E balanson qytetin, e balanson një gjë tjetër. Që që nuk mundën të diskriminosh një komunitet me çmim. E para. E dyta. Vjen puna të riparimit dhe sot ishim me një linja aty që po bëhet ajo rruga atje që një pallat si se lidhur linja re. Tani për një riparim të vogël do të 200 euro. Nëse një veg bën 2000 lekë të vjetra po themi, ti konsumon 20.000 lekë që bje makina një nga të bje këtu. Edhe i vete kostu ati materiali që bërë defekti, 22.000 lekë, por ajo mund bëhet në 2.000 lekë. Tani, këtu ka dhe magazinjer, ka dhe administrat, ka dhe ekonomist. Se duhet ka i dhe i magazin, që duhet materialet e në tu dhe kjo përgjesi që shumë dhe në punë, që kosto të dalë sa me vogël, se plasim që të
bëjmë shpenzime sa më vogla, që duke menduar që mund të dalë me humbi, kjo ndërmarrje s'ka mundësi, shumë do t'i zvogëlojmë shpenzimet. Jo tani për një Saracines po ose zina në punë, ti bje i mati që ato 20.000 lekë. Saracines ka dojnë 1.200 lekë. Nuk ka logjik financiare së mes. E treta, për masat financiarove që është bërë nga bashkia. Po mirë regu, tani këto, pavarësisht se neve nuk e votuam, po ne këto investime, jo meshborane, jo kjo e masave, ne do t'i kalëm në vendim Këshillit, këto asete të sillim juve. Tani qa do bini juve? Që masa nuk ka. Çfarë do bini juve në, se do hiqni e këto investime na bashkjet e përën, do të jepi juve. A qa do bini të rozim juve? Masa s'ka, gjithë s'ka së shbërë. Juve vetë duhet të bëni diçka që edhe ai investim të mbarojë të jetë në vetë. Kemi një tjetër që është pak diskriminim për bashkinë e Tepelenkës, edhe për me makinë. Asha i bordi, si s'ka të vegjena ka morë. Gjirokasa, drogë, politikova, përmet një këtësyra, që o qaj e këtëve. Ore ka që diqen neve që asë antar bordit tani, antari bordit janë sa janë do bëhet me ratë. Një vit përmet këtësyrë, një vit të pele me magjia. E ka drogu, gjirokasa po e po. E s'kem. Ne s'na pyet një vit. Që këtë të ti Republit do t'a baniu në të, pavarësisht se sa antar bordi janë gjithë. Ke bërë një sekundë. Një sekundë i mbaroj më të Po e ku mos e kërkovën tjetër. do na sjarroja një ure do na sjarroja një fund. Po të më një sekundë. Antari bordi ka tjetra. Ke bërë një rritje e pake për disa punësë. Sa e nërmali. Nuk ka asnjë justifikim juridik, financiar, logjik, si të duash ti, që ti të bësh rritje për 3-4 persona. Ti, për ata persona që si do t'i mund t'i shpërblesh, 2-3-5. Por kur vetë rritje bëjt e përqin e i do rrisin gjithë të mojsve 2%, 3%. S'ka logjik, as ekonomike, as juridike, as logjike si duash ta marrësh. Kur ti bën rritje, do ta bësh për gjithë të marrë, për gjithë punojësit. Jo ca të njerëz se ca të nënës kur i thonë. Do të bëhet rritja me përqindje. Si që bën shteti, do rritet 2.7%. Pastaj punojësit që ti i ke janë punojnë më mirë e më ashtu, ka shpërblej atë. Dhe pika tjetër është, edhe kur u bë morë mendimi këtu, dha mendim për rritjen e çmimit. Do me thënë, tani ne duhet të vëmë trurin në punë që si ti unim shpenzimet, si shtash para thënë vetri që kur të vendosur ne shpenzojmë shumë lekë ashtu. Tani, tu ka ujësjelësa që janë me pompa të kosë zonë. Ato duan energji shumë kare dhe detyrimisht kosën të tarë me lartë. Sot ka dalë pompa inverte, pompa me panele diellore, që ne mundurim kosën. Tani më mirë neve që të shpenzojmë më pak, të shpenzojmë më shumë në fillim për të bërë pompa inverter apo me panele diellore, dhe më mbrapa ne do marrim ato kosët zero pasaj në fund. Që duhet mendoni që të ndërhyni për ndryshimin e këtyre gjërave, sepse
Në qoftë se do t'i lëmë me këto pompa, atëherë ato me detyrimisht do t'a në humbje ujësjelëse, se po e njëta punë është në TPL, po e njëta në gjirokasë, po e përmet, do të duhet mere masa dhe për strukcimin e atyre, për tukon do të ashti s'kemi fuqi financiare. Më mirë të marrësh një kredi si normale, ose të kërkosh ndihmë financiare diku, por në fund fare ne do kemi kosto më të ulta. Do me të këto 6 pika kam unë, dhe si këshillëve që i kemi diskutuar disa e këto gjëra, tani po ka në një pyetje shtesë shqiptare, Do t'ju lejoj gjatë që po, në sepse da unë gjatë që ju po bëni pyetje dhe unë komentoja da po. Mirë të mbaroj përgjigje, po pastaj pastaj për secilin. Atëherë po e nisë tarifa. Në fund, ku kemi vendosur, bashkë me ku të bënim propozime për ndryshimin e tarifave, njësia të përgjën dhe njësia me manje, dhe tu nuk ka të bëj fare diskriminimi dhe fyre ndaj vendosjes së çmimit, kam patur nivelin më të ulët të mbullimit të kostove direkte. Që do të thotë, me akutimet që bënim në atë moment, njësia TPL dhe njësia me manje, ishte kufiri më të ulët të mbullimit të kostove. Dhe tu ka qenë një arsye që ne si shoqëri kemi bërë këtë propozim. Por, po e përsëris dhe po i përmbajmë edhe një herë që vendimi për rritjen e këtyre tarifave, apo në përgjithësi për ndryshimin e tarifave, e ka enti regulator i unë. Dhe çdo vendim dhe çdo përmbajtje ligjore është bërë nga ana e entit regulator. Në qoftë se në 2027 enti regulator do të marrë vendim që për një njësi të caktuar apo do të ketë ulje, ne do të zbatojmë. Por, propozimet tona, po e përmend edhe një herë, bëhen vetëm për një qëllim, për mbullimin e kostove. Dhe njësia TPL dhe me Malia, që nuk do ta përmend më, në atë moment kam patur nivelin më të ulët të mbullimit të kostove. Por çështja Drejtori të parës, një sekund, në lidhje me punën e kostës. Mbullimin e kostës të këtyre fshatave apo në Malia. Ku lidhem në anë e performansës së ndërmarrjes apo tek vlera e pagesës, tek pagesa. Atëherë, është shumë e thjeshtë. Është shumë e thjeshtë. Po përpiqem të është Po, më thjesht, në bazë të aktivimeve dhe të kostove dhe më falë, dhe të shpenzimeve që ne kryejmë në këto fshat. Në qoftë se, po flasim për një fshat, po flasim për një fshat. Ato fora, mbulimi nga ana e ndërmarrjes ka qenë zero. Mbulimi Tani atëherë si do të thotë ndona abonenti të lidhje me ka puna abonenti në lidhje me kostën e ndërmarrjes, sepse është hapur ndërmarrja të propozoj. Atëherë, të përpiqem të shpjegoj. Çdo njësi, ne jemi shoqëria jonë do të shtatë njësi. Po për TPL, në atë moment, mbulimi i kostove direkte ishte shumë i ulët. Dhe kjo atë bëj edhe me blerjen e parave dhe aktivimeve, edhe me shpenzimet për mirëmbajtje, për shpenzimet për duke nisur dhe nga shpenzim. Kur më fatron atrofe, kur unë se kam se më falë, tani janë të rau, më falë, pikërisht jeni ku po pas këndorit, ishin të djegura. Po flasë për vitin që para 2000, Flasim për protokollin, flasim sot. flasë 2024-2025. Po flasim për ta, po flasim për vitin 23-24. Vësh çmimin të muajit deri postoja e kësaj shoqërie ke dhe ti vësh për po pikërisht ndaj e ruja e ka dhe afatin kohë shumë shkurtër vetëm 2 vjet. Nëse në këtë periudhë 2 vjeçare. Kostot zbulohen apo gjykon, e ruja gjykon, se është mjaftueshëm mbulimi i këtyre kostove, atëherë nuk do të ndryshojë më. Mund të marrë edhe vendim për uljen.
e këtyre tarifave. Tani unë e thash aty që pavarësisht kostove, kostot e gjejnë deri në rrugë të tjera për t'u. Ja, kryetar, sepse nuk ka të bëjë vetëm çmimi nuk ka të bëjë. Çmimi për fshatat e Shoqëria rajonale është gjithmonë një marrëdhënie dinamike, qoftë me abonentët, qoftë edhe me rrjetin e emisionit. Dua të kaloj te pikati, tek riparimi që se nuk janë gjendje materiale që duhen. Dhe të ndajmë një çik të pjesën e tarifës në Pjesa lidhje e me shpenzimet e shkollës. Këshilltar, unë për e këtë përgjigje, edhe një. Unë po i them, niveli i mbulimit të kostove në momentin që ne kemi hartuar dokumentat tek enti rregullator, ishte niveli më të ulët. Dhe është vendimarrja e Eurus, ajo që thotë, po, ne jemi dakord që çmimi në fshatra të jetë kaq. Ne para 2 vitesh, 1 vit e gjysmë tonë, të kanë 2 zonja, nuk e kanë të shërit, jo ka parashtuar, nuk e keni pranuar. Nuk e kam të pjesa tani, që të rruja të bëjnë, pjesa saj. E kam të pjesa juaj e rajonale. Ju duhet të ndani, ju si rajonale. Po, aqëta të këtë aty, përste aty vetës. Ju duhet të ndani abonentin, nga në ucit toja në infrastrukturës, në për qyteta po të pëshatë. Nuk rëndohet abonentin, sepse e ka fajnë ndërmarja ime. Se nuk punon, se nuk ka kryer infrastrukturë. Abonenti nuk duhet futet në pjesën e tarifës, pse do mbulojë shpenzimet e ndërmarrjes. Nuk i punon abonenti shpenzimet e ndërmarrjes. Nëse abonenti paguaj çfarë bëj? Jo, nuk ka lidhje me abonetin. Tu ka se tu po nxjerr që e rruja se ne ja kemi dhënë këtë. Ja kemi dhënë këtë. Po ne i kemi dhënë abonetit këtë pjesë. Po ka qenë diku më para. Ne i kemi dhënë abonetit, shpenzimet i paguajnë abonetit, i paguajnë ne si ndërmarrje. Oj, fuqi punëtore, energji, u kam nevojë për një fond, u kam nevojë për një fond me financa. Po pikërisht rruga kryesore që mua më ka caktuar RU-ja, është kjo, që nuk duhet të tarifoj abonentët që do mund të arsëtoj që të tarifoj. Jo të mbulosh energjinë apo fuqi punëtore që ke aty me çmim. Falë zotëri. E kam uratë, po dalë të përgjigje pyetje dhe pastaj ja po atje në lidhje me tarifën mos shkojmë te pjesa tjetër, pastaj pjesa tjetër është. Po ja pyetje që nuk do. Bëja prapë të mbajmë me pyetje. Domethënë ne na kemi fuqi që edhe herë tjetër kur të ndryshojë. Ky është e njëjta që do bëhet prapë. Po Landi, të mbajmë me pyetje. Rruja të çmim. Ne po ja dam këto. Po ja dam sa këto të dhëna, dhe do të japim prapë se ju do japim. Se do mbloni pjesën e fuqisë punëtore apo pjesën tjetër që keni si ndërmarrje rajonale, e pa monopolin. Operatar, mund të vlas diçka. Unë kam marrë si drejtor rajonal që po jap përgjigje për bashkimin e Tele. Në një takim tjetër, unë mund të thosh edhe ca gjëra të tjera që është tërësia e shoqërisë e cila mbulon kostot e njësive të veçanta. Dhe këtu nuk dua të bëj një trajtim të hollësishëm dhe specifik për çdo zë të buxhetit që ne kemi. Unë nuk paguaj për atë. Ju paguani për veten tuaj. Ju paguani për abonentët jo. Ne s'do të ketë çmim. Çmimi ka qenë ndryshe. Çmimi para 2 vitesh ka qenë në 7-8 fasha. Dhe sa tani është në 3 fasha. Vitin tjetër 2027 do shkojmë në një fashë të vetme sipas asaj që na është nga rruga. Pra kjo është çështja e tarifave. Dhe unë nuk mund të bëj asgjë në lidhje me këtë, sepse propozimet tona kanë të bëjnë me mbulimin e kostove. Pjesa që ne u kemi fillu këtu është pjesa që ne na vret tarifa. Pastaj pjesa tjetër e menaxhimit apo pjesa e infrastrukturës tuaj është gjë që do ta rregulloni se ashtu vim. Por çmimi po na vret tani në shtat. Deri në vitin 2027 nuk do të ndryshojë asnjë nga tarifa. E di, atëherë pse herë? Sa do të thonë që do të lutem se në vazhdim të pyetjeve të kryetarit të lutem të vazhdojmë pak tek pagesa i edhe ti të vazhdojmë pastaj tek pjesat e tjera. Me pyetje gjithë që kemi gjithë të pyetje. Po vazhdo. Këtë. E para nuk morëm përgjigje cilat janë arsye konkrete të rritjes çmimit, se thonë e ka rruja. Kur është marrë vendimi për këtë rritje, kush e ka miratuar?
Kush e ka miratuar? Të mbaroj pak këtu, jo edhe nuk sa keni të lutem përgjigje dhe keni ardhur keni thënë nuk vi, jo të lutem. Ke thënë kur ke qenë këtu, ke thënë që gjithë ato nuk e lutem. Ne nuk kemi ardhur për të kthyer këto përgjigje, e lutem. Mirë. Ka 2 vite dhe ju kujtoni pas 2 vite. Jo, absolutisht ke thënë, jemi vetëm këshilltar, ke thënë nuk kam ardhur këtu për të kthyer përgjigje. Të lutem. Ne kemi live dhe i gjej prapë të vazhdoj. Okej, të vazhdoj pak, jo është kushtet po të vazhdoj. Të mbaroj pak të lutem mund të më pyetja që Ka të ju këshilë. Ne jemi detyruar të dëgjojmë. Patjetër, po të gjithë këshilltarët po bëjnë të njëjtën pyetje dhe është e kohë për të diskutuar. Hajde të kërkojmë një tani. Nuk e kam mbaruar, pse mund të preve, nuk e kam mbaruar sepse nuk ka përgjigje jo. Nuk e kthyer përgjigje bashkë me atë votën tjetër. Derën e parë dhe nuk po them pra përgjigje. Të vazhdoj pak, të vazhdoj pak këtu. Të mbaroj mirë, ta mbaroj pak mos u revoltose, apo ti që erdhe dhe nuk ke përgjigje se s'kam informacion. Jemi gjithë Nuk kam folur, të lutem, jo s'ke fol fare. E them, e kemi po e them. Vazhdoj pak të lutem këtu. Më thuaj pak. A ka pasur konsultim me qytetarët para se të merret ky vendim, më kthe pak përgjigje. Ka pasur konsultim me qytetarët para se të merret ky vendim? Kur janë njoftuar qytetarët sepse jo vetëm një gjitha. Ne kemi bërë takimin në sala poshtë. Kemi bërë takimin në sala poshtë. Kryetar, kemi marrë njoftim ne, më fal. Kemi marrë njoftim ne si këshilltar? Ju keni bërë takimin tuaj. Kemi marrë njoftim jo është. Është me publikun zonë. Jo, është vetëm me administratën. Është vetëm me administratën. Jo, nuk ka Ju të nani motani, të lutem pas 2 vitesh nuk mund të bëj. Okej, nejse, jo pas 2 vitesh, ishte vjet në gusht. Të vazhdojmë. Jo mos jeni në gusht. Okej, do me thënë, kush e ka miratuar këtë dua vetëm unë, e ke miratuar ju si Kusia Gjirokastër. Kemi një përgjegjësi të madhe dhe bigjesa publike, po nuk do të vazhdojmë aty këtu. Pastaj mos më krizën, mos si për bigjesa publike. Bigjesa publike ta them, po jo tani, do ta them së shpejti. Tani ne themi se ky është drejtori i shumit e kemi diskutuar në këtë grup. Pse Teperena e ka 270 edhe me Malia e ka 500. Nuk distoi. Se së bëjnë në mirë para pas. Sepse nuk bëjë një merruar këshilltar, po ja jep dhe një. Nuk mund tani, se është po ju bëni pyetje, unë do t'ju jap të njëjtën përgjigje, mund ta kuptoni. Në atë kohë, ku ne kemi bërë propozimet tona në RU, gjendja faktike e ujësjellësit me të Tepelenës ishte kjo që unë sapo ja them, kishte një nivel të ulët të mbulimit të kostove. Dhe ne jemi të detyruar të marrim vendime dhe të bëjmë propozime në lidhje të mbulojmë kostot. Ky është qëllimi i shoqërisë tonë rajonale. Ju vazhdoni bëni të njëjtin pyetje, unë do t'jap të njëjtën përgjigje, nuk kam çfarë të them më tepër. Për gjëra tjetër më specifike për çdo fshat pastaj, hajde të përgatitemi edhe ne që pse në të fshat është kaq, ju them edhe unë kush paguan në të fshat, ku sa paguajnë, sa s'paguajnë, sa është përdorojnë, sa lidhje të palishme, që na takon mua me drejtori jetorit të merrem me këtë punë. Dhe unë vazhdoj akoma në lidhje me uljen e kostove, sa punojnë skemi në Tepelen, ka mundsi sa punojnë skemi në Tepelen, nëse se unë kam shkurtuar në shumë njësi të tjera, këtu nuk kam shkurtuar asnjë pozicion pune për shkak edhe të terrenit, edhe të problematikave që kemi pasur. Dajtemi që është një marrëdhënie dinamike të ndërtuar. Dhe unë në një takim të vetëm, unë nuk mund t'ju them ju se çfarë problemesh ne hasim çdo ditë për punën tonë. Shkurtimisht edhe një herë ndërtuar. Për çështjen e tarifave. Ja vetëm 6 muaj. Unë kuptoj që keni ngarashëm. Pas 6 muajsh ne fillojmë procedura përsëri për rishikimin e tarifave. Në bazë të vendimit të RU. Aty ju keni të drejtë përsëri ti drejtoni RU-s ashtu siç jeni drejtuar dhe pse ju nuk ju amori parasysh. Dhe nuk ju amori parasysh RU-ja dhe në këtë gjë e di dhe ju e dini. Atëherë 6 muaj janë njerëz abonentë tanë në Tepelen. Për 2 vitesh po e paguajnë. Problemet i kemi asur ne të nderuar këshilltarë se na është dashur të bindim. Në shoqërisë në lidhje me ujin, me vetrëdhjen dhe me lidhje mekanike. Teperena e kam më ulët nga tjera krahasime të tjera apo ndjes në lidhje me pyetjen sepse
është një pyetje që do një përgjigje specifike. Se do një përgjigje se do një përgjigje specifike. Kemi raport ta jap shkurtimisht. Duke nisur që nga muaj kodi, flas për vitin e vjetshëm, se si vjet shqyqy sotit, gjendja është mirë. Kemi vënë në përdorim pompat në qytetin e Tepelenës. Madje, ka pasur edhe probleme në qyteti, që nuk ngopen me ujë dhe ta vënë për këtë megjithëse nuk kemi thirrur edhe për masat në polo, sepse janë ato pallate që unë kam shpërdorimin më të madh të ujit. Jo, do të përgjigje. Kur të vi që ka zotëri, do të të përgjigje edhe për ato. Pra, po flasim për furnizimin me ujë. Janë disa fshatra që unë kam qenë i detyruar që kur është bashkuar ujësar të vë pompa të reja. Nëse nuk i dini, do keni do të faktë të shpetat. Ska mund? Nuk kam punuar ta thashë për normal. Dhe vitë që është vitë mekanike, o shqiptar. Një vit ka pjesë, po nuk mund ta bëjë një vit që në Tepelen ka pjesë ta thyra, dhe të ngarkojmë 7 vjet. Jo, janë thjesht 2 vite që bëhet përshimtar. Ndaj uja treguat shumë e ftohtë në lidhje. Shumë e ftohtë. E lë vetëm nuk të lë 5 vjet, e lë 3 vjet. Jo, ju keni ndërguar në dianin time, ju keni ndërguar shkres, e keni shkuar në ndërmjet e programat parasysh. E kemi në Mund të kaloj të lutem me galerinë e qytetit. Deti valori këto pyetje. Atëherë, në lidhje me materialet për riparime, do të kuptoni një diçka. Është një çështje organizimi e vetë shoqërisë tonë. Ne në fillim të vitit, kur apojmë buxhetin, caktojmë një sasi të caktuar, përpiqem t'ju shtoj, bëjmë një caktojmë një sasi të caktuar financash, të cilat do të shërbejnë për blerjen e materialeve hidraulike. Është një shumë X e cila bazohet në kërkesat e çdo njësie. Ne kemi 7 njësi dhe marrim parasysh kërkesat e çdo njësie. Por dhe kur bëjmë blerje, gjatë kësaj kohe ne mund të na dalin edhe problematikat të cilat nuk kemi patur mundësi ti planifikojmë dhe ti parashikojmë. Kështu që në shumicën e rasteve janë ato gjëra që ndodhin. Pra, janë materiale të cilat ne nuk i kemi parashikuar dhe na duhet që të bëjmë edhe një blerje të sforcuar për të bërë mundur një mbajtje dhe riparimin e Këto janë kostot e rritur. Jo, këto nuk janë kostot të rritura, sepse po këtë drejt, kështë da ta mbaroj. Në sajt të investimeve të qeverisë janë bërë vitet e fundit. Qoftë në qytetin e Tepelenës, qoftë edhe në fshatra, nevoja për materiale është shumë goxha. Kuptohet që kemi probleme me korrupsion në qytet, normal që kemi probleme me rjetin dhe në qytet që mund të jetë normal. Por ne dim që reagojmë në kohë dhe nafta që ju pretendoni, apo lëvizjet e shoferave janë kosto të parashikuara në buxhetet tona. Kështu që nuk ka asnjë të keqe këtu që ne të vazhdojmë të punojmë me të njëjtin ritëm. Një mendim e pastaj se të shikojmë. Tepele dhe në Marie, ose përmet e kërcyer, pse mos kemi një magazin që dhe që të vini ju, pa nëse kjo është një, të vini ju në Gjirokasa, ne kemi dhe një magazin skajter, në moment që do dhe të më shpetuar me kryetari, se dhe larkësina është, sa të marrë një telefon, të vitë e kina, pse mos tjetë magazin artu të mene, të mene malje të jetë një magazin, o me malje të mene shma. Jo, shumë e drejt, ke shumë e drejt, me gjitha dhe, mos kujtoni se ne nuk e bëjmë, ne aktualisht, ashtu po funksionon, pra, njësër materialesh që janë të përdorimit të përhershëm, i kanë. Tani ka sa që njës ka për shumë që nuk janë të parashikuar, normal që hidraulikët. Drejtor, tani se jemi këtu dhe kemi përbrodhe një qytetarë, që një moment rasë së Tepelen dhe është dhënë një defekt Tepelen. Në moment ka marrë drejtorën, s'ka materiale, s'ka një sarakine. Po, s'ka. është gjurnat, Po, nuk është gjurnat, se ka marrë po një sarakine, s'ka një sarakine. O këshërtar, na lidin këto çështje, ne do të shkruajmë jo, për të lutem. Në qoftë se qytetari po nuk ka lidhje me
Gjykojnë dhe Po ne në kështu po funksionojnë. Jo, po jo, janë ca materiale të Sa cilat ne ne nuk i kemi kaluar, parashijuar. kemi qenë, kemi marrë me dita kanë të dishtë nuk i kishë bashki. E kemi kaluar, kemi qenë e shqiptarë. Vendimania Edhe në kërkojnë e shqiptarë, në kanë kojnë e lëvarësë. Tani, Dhe është gabimi në qoftë se ka ndodhur që ne nuk kemi reaguar në kohë dhe kur them në kohë për disa orësh që furnizimi me ujë jetë kthyer abonetit, po është tjetër gjë. Mund të ndodhi që mund të digjen një pont, siç na është djegur në Glufaj. Mund të, po ja, ky është problemi. Na është djegur popa në salari, ky është problemi, nuk është problem sepse na është prysur një salari qinese brenda 3 orëve. Sjellim materialet, shohim hidraulikët për ta bërë. Problemet madhore janë ato që mund të bëjmë një shaf, mund ta lëmë ditë të tëra pa ujë. Nuk është problem se mund të kemi, sepse normal që janë çështje reagimish. Po, edhe një. Lidhje fort që ne mbidhemi si detyrim, detyrimisht do mbidhemi se atë jemi. Tani, për të velenën, investimet që keni bërë, jeni ndjeni të përfunduar, pa përfunduar, se gjitha problemet, gjitha problemet, dhe ca që dalën, zoti Dino, dalën nga këto. Nuk janë përfunduar punimet, dalën gjëra që nuk parashikohet dhe ai s'ka që bërë, sepse di që një rjetë të brendshëm nuk ka përfunduar plotësisht. Janë vit gjyseta, pjesëta, do disa abonent që nuk kanë sahat në shkolla. Nuk i ka marrë drejtoria së. Tani ka të gjithë të faktë, të pjesë për ka. Edhe një sekundë, ta ndaloj po të keni një pjesë që mund të përseloj zonja e drejtës teknike. Se masat vjen në kolektor tek familjarët, abonentët familjarë që janë në shtëpi të ulta, të parasysh pjesa rurale të internet. Pse duhet të vjen nga 100 metra apo në kolektor masat e ujit? Masat e ujit në vllorë ka edhe elektrik, edhe ajo, e ka hyrë në objekte, të shtëpisë. Aty vendoset masi, sepse neve na ndodh diçka. Unë masi kam atë vërtetë. 100 metra për që të kush kolektori, se kolektorin e kemi ndërtuar për shpërndarje, nuk e kemi ndërtuar për të bërë masa. Është kolektor për shpërndarje ujit. Tani, zotrin nuk para, zotrin nuk para, ka dhënë te kolektori ka futur masën. Tani unë e kam 60 metra për 100 metra. Ajo tubo, si tubo që vëm neve, shqiptarësit, u qanë. Tani, masi mua më shtëron këtu. Via abonetit kjo, nuk është mumbje të ndërmarrë, është mumbje për ne. Se qajta ajo tubacioni, masi shëmon, edhe vitë në hajmi me zotërin për sa këtë. E kisha fjallë që si e dojtë të rrugë, që vendosët bacat në për kolektor, kur me liqë me ta janë në jështë operi. Mund të ja përgjigjen direkt atërë. Përse në investim janë vendosur masat me kolektor dhe nuk janë vendosur në kufit të fonave, kjo është një tjetër historikë. Dhe mund të datem dhe këtë. Kur ato projekte, ato ka një buxhet të caktuar. Ja, e beson se e kupton se çfarë bëhet. Kuptoj, po bëhet të të sjaroj pak atë. Mbyll investim. Ai të datë ka ajo që Po pesa abonet mos bëj. Ja, të lutem. Ndërsa. Do të jap pak përgjigjen që përse tjetra, veç pjesës që është hartuar në projekt për shkak të buxhetit, është pjesa tjetër. Tani, ne duhet dini, ndoshta edhe në mision, që njerëzit një pjesë në të gjithë, janë të destinuar të shkojnë drejt abuzimit. Unë nuk po them vjerë, po shkojnë drejt abuzimit. Janë dakord. Ja, e një sekundë, po jam më fal. Tani, çfarë bën ai kolektori? Ai kolektori bën aty që ne ta monitorojmë në një gjendje. Sepse e di çfarë duhet të bëjë ai kolektori pastaj, edhe unë bashkë me të. Duhet që një enaqe në kaq, një periudhë shumë të shkurtër, unë duhet të vi të kontrolloj çdo matës në shtëpinë tuaj dhe çdo linjë shtëpinë tuaj. Jo një sekundë. Është jashtë. Tani ju, me sa janë në ju keni qenë pjesë e ujësësit të pelenës të dhe e di shumë mirë që se çfarë ndodh në ato masa, çfarë ndodh me para masa, çfarë ndodh me ato linja që vjen në shtëpi. Kështu që më mirë ta lëm që është mirë, po të marrim të është mirë edhe godin e masave. Pastaj kush ka thonë janë dëmtuar cili abonent më ka kërkuar më drejtor ka nevojë për kaq metër tubo dhe unë si e jo më ka dhe për shoqërinë, më ka edhe për shoqërinë. Ma besoj që ka lidhje edhe për shoqërinë kjo gjë. Unë e monitoroj, unë si shoqëri,
Po të më pyesë kush do të thoshë po, i dua masat në kolektor, se e kam më mirë ta monitoroj gjendjen në kolektor, se sa të vija aty të shtëpia. Të ishte të kontrolloj Po është ndërmima 3 të natës. Po, është ndërmim aborenti. Po nuk është ndërmim tuaj. Po nuk është kaloj vende pa vend, kaloj setori e kërcë, kaloj ti. Tani këtu po, dhe unë të thash, kush më është ankuar dhe nuk janë përgjigjur në kohë reale. Nuk po flasim për 1-2, po flasim për më shumë. Për 1-2, edhe mund të ndodhi, vjetori mund të është, unë këtu kam qenë të kisha se ata nuk e përgjigju këta, ata përgjigju shumë dhe. Por, në polisa Unë di. Tani dhe të përmaroj në lidhje me investimin të kolektorit. Në lidhje me atëherë, në lidhje me investimin. Unë sot shfrytëzoj ujësjelsin e dhëmit, ujësjelsin e promonatit, ujësjelsin e salaris, ujësjelsin e hivicës. Unë po shfrytëzoj 4 ujësjelsin. Pritë se s'ka ndodhë. Që nga 2023. Dhe deri më sot, unë i kam kërkuar bashkisë TPL informacion në lidhje me dosjet e këtyre investimeve. Me qëllim që të vazhdojnë me procedurat për marrje përfundimtare. Okej, ndërsa për macat në kolon, për mezhgura peshka, gjinjën e jashtë. Unë nuk kam asnjë informacion se çfarë ndodh me këto dy investime. Që do të thotë, nëse unë për masat në kolon jam detyruar të përgjigjem disa ankesa dhe kam parë se ç'ndodh, zyrtarisht nuk kam asnjë informacion se çfarë ndodh. Përsëri kam kërkuar edhe për masat në kolon, edhe për peshkan mezhgura, kam kërkuar dokumentacion për katës i cili nuk më është vënë akoma në dispozicion. Dhe nga si nga këto investime, unë nuk i kam marrë në të rëzim si shoqëri dhe në Ujësjelsi. Nëse do të bëjmë si këshill bashkiak, Ujësjelsi do të investimi që për qytet nuk është mandozim, ku vetë të duket. Atëherë, Ishte marra po jo nuk e di se ne duhet. ku ti përveç atë? Ja ka të thotë qytetarë, si po të Është presos të bashkisë. është qytetarë. Okej, dakor. Jo, zonjë, jo, kam pasur kontakt. Atëherë, juve ju takon të merrni me bashkën tuaj. Ajo është kam lidhje me Se zëri dhe kryetar ne pasim të Ne përne. vedem do të Sa shkojmë. tani po kemi se filloj dhe dhe ma të tjera të përpjede, se ke marrë në Ja, drejtojnë. me jemi në foto. Dhe pra dhe në mundë i hivoj që të pisë, dhe ke marrë drejtojnë e ke marrë bakë të abuzuar. Jo, Se se nuk nuk e është nuk të flasë. Dhe kemi dhënë kohë, kemi dhënë kohë të pisë sa kohë. Shkurt sepse neve sot na është emëruar drejtori i përgjithshëm dhe unë do të jem në takime të tjera, kështu që jam i detyruar ta mbaroj. Po. Po, familjen time dhe dy familje tjera e keni zgjedhur jashtë E qeverisë, di, janë pa u gjithë e vera. di. Kur mund marrë? Tani, për sa i përket atij Ujësjelsi, ju e dini që unë e kam bërë në korrektor, se s'kishte Po, nuk ishin mundësi, e bërë në korrektor për nga 3 muaj unë bëra Ujësjelsin me finansat e Ujësjelsit. Për ato 3 shtëpi, unë e kam informacionin do 3 materiale, që si e ujnë dhe nga atë virë, që mos u mera kosme. Në lidhje me antarin e abortit, Marcela, më janë shpjegimi për antarin e abortit. Përvojja e Këshillit të Mbikëqyrës është përcaktuar tek PKM-ja 302, datë 19/5/2022, është PKM-ja e riorganizimit të gjithë shoqërive iniciative kalimit tyre në rajonale dhe specifikisht në 2012 përcakton përvojën e Këshillit të Mbikëqyrës, përvoja nga 7 antarë, 4 janë përfaqësues të Ministrisë së Infrastrukturës dhe 3 antarët e tjerë zgjidhen sipas numrit të aksioneve që kanë në shoqëri. Kemi përfaqësues të bashkisë Përmet dhe Gjirokastër edhe Dropën, ndërsa për 3 bashkitë e tjera, Kultur, Lipohov dhe Tepelen, emërohet sekretari i Këshillit dhe zgjidhet me votacion çdo 12 muaj. Në vitin 2023 ka qenë përfaqësuesi i bashkisë Nemaria, Kultur edhe Tepelen, dhe është kompetenca e Asamblesë së Përgjithshme, që janë vetë kryetarët e bashkive të 7 bashkive të qarkullë. Edhe Ministri e Infrastrukturës që është aksioner Që e ka 51%. Se do të më po, se para sa poshtë, kërkoj një antar bordi, sekretare. Sekretari
Keni sekretar në? Po ju kemi. Këtë keni. Kur është vendosur sekretari? Në janar të 2020. Kush është? Kemi Kemi sekretar. sekretar? Është sekretari për shkak të Mbikëqyrës. Po, në kemi dikë aty te kur. Kemi vendi fare, Levisa Punë. Kush? Levisa Punë. Da, kjo. Tepelja se ka punë në bashkë. Nga bashkëja nga ka bashkëja. Punë në bashki. Po, shifet në bashkë. Levisa Punë. Po mirë ato. Shumë që i morën vesh pak të dalë. Atëherë, në lidhje me rritjen e pagave që besoj është ndjeshme si Kur ka filluar kjo? Në janar, deri në 2 vjetor është ajo, pastaj është Atëherë, në lidhje me rritjen e pagave pyetëm tuaj zyrtar. Për gati, mos them 100%, por gati 100% e punonjësve të bashkisë të mësuesit të TPL-s është bërë ngritja e pagave nga janari deri në sot që flasim. Në janar, në bazë të vendimit të qeverisë, ju rrit paga nga 400, nga 40.000, shkojnë në 50.000 dhe para një muajsh kemi bërë një rishikim të pagave për pjesën tjetër të punonjësve. Gjithashtu, dhe këtu kjo përfshin 100% e punonjësve. Dikujt është siç marr parasysh diku që mos flas me shifra, por 100% është bërë rritja e pagave. Po 100%. Paga minimale. Jo, është rritur paga minimale nga 40 në 50 dhe pjesës tjetër të punonjësve dhe gjithë pjesës tjetër këtyre para një muaj në vendimin e vendim të votit dhe të aksionerëve është rritur paga pjesës tjetër. Të punonjësve nuk e di informacionin, por Sa përqind e këtyre punonjësve? të gjithë 100%. Tani para një muaji. Po. Po sëritur Po, ata që u them gati 100% se mund të ketë një ose dy të cilët mund të ngrihen në një moment tjetër, nuk është. Dhe në fund të vitit përsëri bazohet në informacion e shoqërisë, do të bëhet rishikimi përsëri i pagave të punonjësve. Po jemi të sigurt që pothuajse 100% e punonjësve kanë pasur rritje pagave. Për këtë të tjerë në lidhje me stacionet e punimit. Po. Dhe që se më zërë, taj të punojnë në stundat në shtulla në Rusijës. Ka në shtesë rogje, ka në një... Atëherë e diu se të vërëzëtonë këshilltar, atëherë sektori kruzës, si në gjirokasë, si në TPL, si në përmet, është nga sektorët më të vështirë të Rusijës. Dhe në fund të vitit, se tani nuk mund të gjurë dhe të më rishikim paga, është një nga ta sektorët që do të rishikohet paga në mënyrë më specifike. Me që se këtë paga, do të pyesja, në të gjitha bashkitë e qarku gjirokastër, janë njësoj paga? Me të ekonomisti i bashkisë TPL, më njësoj si ekonomisti i... Tani, që të kuptojnë diçka. Ne përpiqemi të nuk kanë qenë. Deri para 2 vitesh, apo 1 viti, nuk kanë qenë në të njëjtat nivel. Me ndryshimet e pagave që kemi filluar, këtë vit kemi filluar të sjellim të unifikojmë pagat për sektorët e veçantë. Dhe besoj, deri në buxhetin e zyrtarshëm do bëjmë një unifikim të përgjithshëm të pagave për të gjithë punonjësit. Edhe diçka tjetër, se këtu po flasim për sektorin e veçantë. Por Kuzëja, që është kanalizimet e rrugës së Sezar, do të ketë një pak ndryshe nga një marrë. Një përgjegjës i TPL-s do ketë një të pak në gjirokastër në një kohë, po punëtorët, po punonjësit, në bazë të revolumeve që nxjerrin do të ketë një rishikim ndryshe. Duhet të vlerësojnë njësoj. Në të vërtet duhet të vlerësojnë gjithë njësoj. Po, aktualisht përgjesa, se duke parë diferencat e njësive administrative ne kemi shumë herë më lartë. Sa e përket përgjesave? Se kam dhe të për përgjesa. Po shiko se nuk mund të bëjmë të gjitha një herë, sepse ne kam edhe për atë punëtorin marrin pothuajse e punonjësit. Hidraulik marrin pothuajse të gjitha ajo. Në lidhje me stacionet e pumpimit, që më tha që duhen
projekte. Atëherë, ne jemi në fazën ku po përgatisim një projekt të përgjithshëm në rajonin për të gjitha stacionet e pumpimit. Ne besoj që edhe Apuku do na financojë pas disa kohësh projektin që ne do ta dorëzojmë. Zona e Lopësit nuk ka pasur një problem ku sheti, po ajo s'ka mësimin që problemi për një Galijan Demo Plus në vend. Nuk është të funksional. Po ka mësim dhe rrëmi që edhe njerëzit po themi që atyre abonente, po themi që e kini nga dëshmëri, shko, bëni këtë me një ullë. Po tjetë nga dëshmëri, me lavë në talozë, me metët dhe rëdhën. Shari është bërë investim shumë. Ai motori aty ai konosi, ai kolegu, ky ishin nga punësit më të mirë të rajonit. Po, ata njerëzit aty duhet të bëjnë kërkesa për lidhje të ujit. Jam dakord edhe, sepse Sepse ne në dëshmëri Demon Plus, ti dhe ata, pos buan, Depot janë me ujë në çdo moment. Një minutë. Kostoja e energjisë në atë fshat, unë se ka prezantuar atë përmend, i kalon atë që ka duhet, thjesht njerëzit duhet të bëjnë kërkesa për lidhje të tyre, që të kenë mundësi të kenë funksionim. Defa me meta i marrë, Deri sa të na miratoj projektin, sepse po punojmë për miratimin e këtyre projekteve që unë përmend. Deri në atë moment, edhe nesër grupit e PDM-s e kena përshë. Mardalosa, ato janë shumë familje, janë mes familje. Ai sa janë, Mund të rrëse ata në lidhën në hyrë në rrëve profesor, ata e të ka që kishë mos kishë Mundet rrethimet paka shumë i ditë janë. Po vino i ka bëjë aty, po këtë drejt. ndalohen, Kemi shumë sepse drejt, ka po, është një vërejtje me më. Njërë, dhe ty ka në lidhe pas prapë me pjesën e testimit të PDM-s që është në mes. Shu do vazhdojë për zotëria, pa e marrë në dorësim të sjellësin? Të PDM-s nuk të testimit të këtë marrë në nësë të Do ta thosha në fund prezantimit. Do fundimet e këtij takimi. Unë do t'i përcjell pra Apuku. Në lidhje me ato probleme që ne gjykojmë që duhet marrë parasysh edhe në momentin. Kryesisht për investimet, të cilat ju pretendoni që nuk kanë përfunduar, që dhe ata t'i dërgojnë grupet e tyre sepse faktikisht lekët ata o financat ata kanë. Kështu që ata dërgojnë grupet e tyre, të bëjnë verifikimet dhe ne të vazhdojmë me procedurën. Ne si shoqëri nuk edhe një përstën, ne nuk jemi në djeni sepse nuk na zon asnjë dosje projektimi. Ne nuk jemi në djeni në çfarë është bërë në këtë investim. Gjithë tjetër në luga në pyetje tjetër në të Me që se përfaqësoj dhe zonën e Lopësit, ku se Latifi ti dhëmë vetë për dhëmë tani. Fshati Sinanaj, aktualisht që flasin nuk ka, nëso jemi tjetë. Dhe të mëzute pjesa që do jetë në projekt. Në djenin time dhe në djenin e bashkëfatarëve të miq, është bërë një investim. Aty. Investim? Projekt është bërë investim, sepse ratë e parë në erdhën për të kaluar tani relativ ferë që ka të në djenin time kështu. Fshati nuk ka ujë, ju dhe keni një informacion si mbushë, si furnizën dhe ujta qytetarë të njerëz. Edhe një në Sinanaj, kamëzohen nga burime që kanë dhe ai projekti nuk është bërë investim. Kur është bërë investim? Është bërë projekt. Po. Projekti. Tani, dali sekund. Na erdhi, më falë kryetar, nga ka ardhur herën e parë në Shqipëri, nga bashkia për marrjen dorëzim të investimeve Sinanaj. Jo, po është çuja ta shpjegojmë. Është faza e parë, dhëna Sinanaj. Nëse është kështu, është faza e parë. Ne kemi kthyer vendimin herën e parë. Dale. Po është faza 2 që para. Është faza 2. Po faza 1 çfarë do të bëjë? Është vazhdimi.
faza. Me dy faza. Informacioni këtu ishte edhe një tabelë bona këtu, bashkë ngjitur është e parë ishte një tabelë që thoshte përfunduar në proces, për gjithë ato që ne kërkuam bashkisja e kemi. Dhe kërkuam që të ndaheshin nga veç, kush kishte mbaruar dhe kush nuk kishte mbaruar. Ja të kemi, rekonstruksion i rrjetit i jashtëm dhe të brendshëm të Vësjesit, fshatit Sinana i Dëmbla Progonat. Janë në një. Rrënda Sinana ishte ka qenë në dy faza. O, la ti të lutem, unë të mbetur pa financuar zero. Vlera e investimit dhe statusi në shfrytëzim nga ujësjellësi topsi. Urdhra. Në shfrytëzim nga ujësjellësi. Janë tre. Po jo mos e këto e ke. Unë ja kërkoj dhe bashkisë, sepse da ekspersi për e vendin, dhe thotë, nuk është liruar, ja të janë shënime. Këtu do thoshte që nuk është fshat, Sinane dhe ne nga fort. Por ama, zero këtu, ne unë supozoj që është bërë dhe ata nuk ka. Mund ta sqaroni me zyrën e projektit e bashkërisë. Prandaj tash janë sa se si ka marrë drejtoria se ku do të veri ku ti marrë se ta do të shikojmë. Ka marrë Edhe një pyetje Pa u gëzditur se unë këtë pyetje kam bërë edhe dy vajzave që kanë ardhur vjetër e par vjet, nuk par vjet. Pavarësisht se nuk morën përgjigje, mos të ditar zonjë Mushave zonjave, të vazhdoj këtu. Tha që janë artime 86% në qytet. Sa janë biznesa familjare? A janë këta biznese nga administratorët dhe punonësit këtu, të gjithë të vendosur me sahat, i paguaj, monitorime dhe nga juve, mund të shkojnë pranë këtyre bizneset dhe të shikojmë neve kush nuk paguan janë bizneset apo familjarë. Se vjenin time familjarët e Tepelenës, bashkit Tepelen, janë shumë, por shumë të rregull. Janë shumë të rregull. Në qoftë se biznesi nuk do të paguaj pjesën e tij sipas taksës, sipas biznesit, atëherë nga njësia le të merret masa deri në prerjen e ujit, por ama nuk ka përse neve të rrisim ato çfarë kam sepse kemi pak argëtime dhe të rrisim çmimin edhe e miratojmë vetë, se për miratuar e kemi miratuar ju. E kemi miratuar ju, e kemi pranuar që Tepelenës, njësive administrative, po pra për kemi miratuar, që nuk i ktheve përgjigje, e kemi miratuar ju, rritjet e njësive administrative e kemi miratuar ju. Okej, shumë faleminderit për këtë pjesë. Tani si do t'i përdorin të ardhur shtet me këtë rritje që bëhet, si i keni përdorur këto? Po. Nësa pjesë në prapë do t'ja procese, do dua të bire i material, dhe bire me kush paguan, kush nuk paguan. Po me kategori. Ju me emra, nuk do t'jën me emra, bizneset. Bizneset? Do të bëjmë gjitha po. Po, bizneset gjitha. Ja ma të përgjigje. Jo, nuk ka njësor. Se kemi të përshmimin e bizneset. Jo, biznesi është biznes, jo, nuk ka njësor. Po, mojnë e pago ka përdi që që i paguaj, po shikojmë bjerën e pagjesë. Se arë 1 milion lekë paguan 100.000 lekë, sa të shkojnë ke kontrolloje ti. Lore, i ke kontrolloje sa ti ti. Dhe këto tani. Cili qytetarë paguaj? Qa biznese, jetori të Pelelu. E të veç veçashe biznese, 100 Tu që jenë qashe se... Po përgjene, dhe o kam një lokal, o kam një lokal, Sa ka pise për një? o kam një lokal, vjetë kafe shështë që do papoj, se ju një shë Ja, ku mi më të qëre qashe. Tu qëre qashe të bërë. Shumë mirë, është tjetër Ja, gjë. ku mi Shqiptare, ka mund si... Pas reorganizimit të shoqërive e Usjellës, shoqëria rajonale mori të drejtat dhe detyrimet dhe import të trashëguar shërbuese në të shtatërsh. Për periudhën pas janë ndërtuar tarifat në regulator, shoqëria rajonale ka paguar specifikisht 8.492.062 lekë detyrime të prapavetura këto të njësisë Tepelen dhe janë specifikisht zbatime të gjykate, detyrime të prapavetura të energjisë elektrike për vitin 2022, detyrime tatimore, rikujtim operatorësh ekonomik, biznesa më e madhe kanë qenë rikujtimi të taksave të shtjare. Shoqëria ka të trashëguar një borxh nga njësia Me të investim nuk, me këto thjesht janë shpër borxhet e
bashkisë. Nuk ka bërë. Janë ligave të bashkisë, janë dhe borxhe nuk Edhe të ish drejtorëve. Do Do me thënë si jo. Do Do të të pjesë se Të marrë e në një sekundë me qësa e në pjesë e bashkisë. Po më dini që të Një shkruaj. sekundë. Po ju nuk të lini. Po një sekundë, falë. Kur kam qenë bashkisë të Belen, i kemi dhënë plus gjoba të tëra, i kemi quar dhe në gjukat, kemi fituar të tëra gjyqe, në momentin mund të u largova, do më dhënë që se marrë vendim gjukata, që bashkia të Belen i kthente ujësensit lekët gjitha të njërë. Me asojnë e gjukata. Juve jeni ndjeni, e keni marrë këtë lojë. O këshiltar, nuk ishte vojtë shka. Që nga një janari vitit 2020. Nuk është marrë, Një sekund, që nga të kuptonë të shka. Që nga janari vitit 2020. Bashkia Tepelen paguan detyrimet që i takon shoqërisë tonë. Dhe shoqëria jo, e ujësësit, u paguaj shumën e taksave, shumën e taksave që mbledhin për resat të bashkisë. Por çfarë ka ndodhur para vitit 2023? Nuk e ndjeni që ka pasur procese të tilla në Kosovë. Ne nuk kemi në vjetë. Ne kemi detyrimin tonë, tu kërkojmë dhe të paguajmë detyrimin tonë. Pra, dhe ata të na paguajnë detyrimin që në kanë, dhe ne si ujësjellës, që paguajmë bashkisë detyrimet dhe lidhje me taksat e pa paguara në vitin. Kështu që një pjesë e kësaj tarife e shumë së mbledhur të tani shkon edhe për të qenë. Plus të tjera që tha drejtori. Isha të kjo që... Përsa i përket investimeve, ne nuk pretendojmë të bëjmë investime madhore si shoqëri realale, sepse janë shoqëri akoma në të fuqishme, që se këta kapin aktualisht. Jo, ledhje detyrimeve. Ledhje detyrimeve, unë mbaj përgjegjësi 2023. Dhe 90% di si keni marrë. Sepse? Ne jemi proces, ne jemi në procesin dhe dhuar këshiltar, ne jemi në procese që shtrujmë detyrimet që nga takojnë, dhe bashkia po paguam detyrimet që nga takojnë. Edhe një pyetje të fundit, duke sepse më duhet iki për të iranë në taklim që kam të drejtoria ime. Shikoj drejtor për gjëra që të thamë, masë janë shumë, po në vjerë, Atëre e deklarojmë deri të mbyllur. Ju faleminderit.